Eia spirti sainteris, eia spirti ietas, eia spirti paces, eia timbine, spirti sainti ati, dice iedrita, Nandricio meniarese, te lavdis cielore, eia spirti sceinteris, eia spirti ietes, eia spirti paces, eia timbine. Vula e scelbimi, tiburimi ietes, plagto nasceroi, na per trina zemer. Eia spirti scenteris, eia spirti ietes, Eia spirti paces, eia timbine, spirti gesimit, canga e quisces, tie hona eserit, te cengit te huit, Eia spirti sceinteris, eia spirti ietes, eia spirti paces, eia timbine, vula et scelbimit, tiburimi ietes, Plagto nasceroi, na per trina zemer, eia spirti sceinteris, eia spirti ietes, eia spirti paces, eia timbine. Shumë të dashur vlezër e motra, ju jap mirëseardhjen me shumë gëzim dhe ju uroj paqe të gjithëve, paqe në mendje dhe gëzim në zemër. Dëshiroj t'ju njoftoj se jam drejt për së drejti edhe në YouTube për ata që kanë më lehtësi të më ndjekin nga YouTube. Prandaj gjendem në TikTok, në profilin e Facebookut, që është të grupi Vllazëria Jeruzalemi i Ri, edhe në YouTube e në Instagram. Prandaj, aty ku e keni më të lehtë të ndiqni dhe t'ju sugjeroni të afërmve tuaj për të ndjekur rozaren, aty mund të qëndroni. E falenderoj Zotin për këtë familje të madhe që na ka mbledh kaq mrekullisht me gjitha këto bekime, me gjitha këto hire. E unë jam mirënjohës Zotit për praninë e ti të gjallë këtu në mesin tonë, për dashurinë e ti për secilin prej nesh. Ndërsa nxisim për të nxit që të afrohen edhe persona të tjerë, e ndërsa presim që të afrohen të bashkohen vëllezër e motra të tjera, po këndojmë këngën Më ndriçoti o Jezus me shpirtin tënd. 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 Më ndriço më shenjtro Zot. E lër mua të ndjej. Zjarin e dashuris,
Că tu ne zemrën ti, me o Zot, e lër mua të ndjej, zjarin e dashuris, Că tu ne zemrën ti, me o Zot, më përtriti, o Jezus, me shpirtin tënd, Më përtriti, o Jezus, me shpirtin tënd. Më përtriti, o Jezus, me shpirtin tënd. Më përtri, më shenjtro, o Zot. E lër mua të ndjej, zjarin e dashuris, Këtu në zemrën time, o Zot, e lër mua të ndjej, zjarin e dashuris, këtu në zemrën time, o Zot. Mrekulli, vlezre motra, po vihemi në praninë e Zotit për të lutë këtë rozare të shenjtë. Por, Për para, dëshiroj t'ju inkurajoj me një dëshmi që më ka ndodhë sot. Është një eksperiencë që vetëm kur të shkojmë në parajsë, ju do t'a shihni. E që nuk mund t'a them këto pikërisht sepse është një fitore. Që kam korrë me Krishtin. Një fitore që vetëm Krishti është mirë ta di në këtë periudhë e që do t'ja çojmë si buçet me lule Krishtit në ditën e fundit. Atëherë ju ftoj të korrni fitore, se është një gëzim i jashtëzakonshëm i papërshkrueshëm. Me korë fitore shpirtërore. Për shembull, nëse dikush ju ban një thashë them, edhe ju nuk përmendni emrin e askujt, nuk e përmendni me askënd, edhe pse keni kuriozitet, por e runi si sekret për kur shkoni te Krishti. E kështu, Krishti do t'jetë shumë i kënaqën me ne kur t'i çojmë një buqet me sekrete të vëllezërve e motrave, që na kanë besu problemet e tyre ose që i përkra thashë themet. Atëherë falenderoj Zotin për këto momente, për këtë fitore që kam korë, por i lutem Zotit që të korë një fitore të gjithë, gjdo ditë, a dini sa bukur me vure fitore që korim. Edhe një i ri më ka thonë sot se kam jetu për një javë me paqe, me bekimet e Zotit, e këto hire duhet të theksojmë ne. Sa bukur me jetu me dashurinë e Zotit, me hirin e Zotit. Prandaj inkurajoj të gjithë tri, përpara, Krishti është me ne, Krishti na don shumë, Krishti na përkra, nuk jemi vetëm. Krishti është i gjallë në mesin tonë, ja përse krejt kisha këndon, ajo rinë gjallë. Ajurin gjall, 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 Alleluia. Alleluia, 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 ajurin gjall. Kurajo, edhe nëse ka ndonjë një vdekje shpirtërore në për familjet tona, në zemrat tona, Krishti është rinxhall, Krishti në ripërtrin, Krishti në bën që të ringrihemi. Ju inkurajoj me të vërtetë që me besim ti vendosni të gjitha njetet tuaja në këtë rozare sonte. Po fillojmë në emër të Atit e të Birit,
et spiritit saint. Amen. O spirit saint, desbrit mbi ne, e per i cieli derz mbi ne, rese tua plot medrit, eia oat per nevoitar, eia tin vanti boiar, eia tic mendie cendrit, tin angustiza angusolim bien, tin der zemra simig vien, te lodorit ne jet, rista sforzon, ne munde diersti e poshim, ne vape lufti e freskim, lotet iter zemrat ngusholon, drit hynore plot shenteri, nesh drit mendjet ndashori, ndize flakën ty shpreson, kusje ti gjithçka dështon, në natyrë të njeriu gjens qëndron, që tjetë shajte si ti don, njollat hiq dangat pastro, në shpirë tratan hire të rigo, varët e mëkatit në i shëro. Shka është e brisht kënë shëndako, shka është e ftohtë me flak dhe tho, shka është e shtrembër ëmbël drejto, na jep neve që në ty besoj, na jep neve që në ty shpresoj, shtatë dhanti qaq dëshiroj. Mundin tonë ti na shpërble, në mëkat të vdesim ti mos na lër, bëj me ty në amshim të gëzoj. Amen. Alleluja. Besoj në hyjn, atin e gjithë pushtetshëm, krijuesin e qiellit e të tokës, e në Jezu Krishtin, birin e ti, një të vetmin, Zotin tonë, i cili u zu për virtyt të shpirtit shenjt, ku lind prej virgjërës Mari, pësoj mundimet nën Poncin Pilat, u vu në kryq, vdiq që u varros, zbriti në ferr, të tretën ditën gjallë së vdekurit, u ngjit në qiell, rrinë të djathtë të hyjt, ati të gjithë pushtetshëm, andej do të vi për të gjykuar të gjallët të vdekurit, besoj në shpirtin shenjt, kishën e shenjt katolike, shoqërinë e shenjtërve, faljen e mëkateve, ngjalljen e korpit dhe jetën e pasosur. Amen. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, hartë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Vukën tonë të përditshme. Por në lirë nga i kesi, amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na shtojë fenë. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barku të ndë Jezusi. Shëjtja Mari në anahy, lutu për ne me katarët, tashin fil të vdekje son, amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na forcoj shpresën, të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barku të ndë Jezusi. Shëjtja Mari në anahy, lutu për ne me katarët, tashin fil të vdekje son, amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës e bekuar të na përsos dashurinë, të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barku të ndë Jezusi. Shëjtja Mari në anahy, lutu për ne me katarët, tashin fil të vdekje son, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shëjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë jetës, amen. Qof lavdëruar e nderuar, Zoja e bekuar nëna e hyjt. E zon për më katë të rjelëshëm. O Jezusim, na i falë më katë tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qiel të gjithë shpirtrat,
por sidomos ata që kanë më shumë nevoj për mëshirën tënde. Zemrat e shenjta të Jezusit e Marisë e prorët tanë hynor. Në ndihmoni, në drejtoni, amen. Nëna Jeruzalemit të ri, luto për ne. Zoja e këshillit të mirë, luto për ne. Mbretëresha e paqes, luto për ne dhe botën mbarë. Shën Jozefi, luto për ne dhe familje tona. Shenjtrit Pietri dhe Pali Apostoj, lutoni për ne dhe kthimin e gjithë mëkatarëve. Shën Mikaeli, Shën Gabrieli dhe Shën Rafaeli Kryengjëj, lutoni për ne dhe gjithë rinjën e botën mbarë. Dërgo Zot, apostit e shenjt në kishën tënde. O provani hyjnore, besojmë plotësisht në ty. Në misterin e parë të gëzimit të mendojmë Zojën e bekuar që qe përshëndetur për Engjëllit Gabriel. Nel primo mistero gaudioso si contempla l'annunciazione. L'angelo Gabriele annuncia a Maria che aspetterà un bambino che si chiamerà Emanuele. Gesù ha sempre una buona notizia per noi. Non si stanca mai di portarci buone notizie per la nostra vita. Gesù Cristo non clodhet kur duke na sjell lajme të mira për jetën tonë. Ndoshta ne lodhemi me lajmet e ndryshme të këqija që dëgjojmë në televizor, me lajmet që marrim prej të afërmve tanë, me lajmet që marrim nga thashethemet. Por është dikush që nuk lodhet duke na dhënë lajme të mira. Nëse doni të gjeni pushim për shpirtrat tuaj, lutoni dhe dëgjoni lajmet e mira që ka Krishti për ju, për ne. Ati ynë që je në qiell, u shenjë të roftë emri yt, ardhë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtore tanë, e mos na lën të vijem të lëm, por na liron nga i keqi, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nona hyt, luto për ne mëkatarët, tashin pil të vdekjes tonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nona hyt, luto për ne mëkatarët, tashin pil të vdekjes tonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nona hyt, luto për ne mëkatarët, tashin pil të vdekjes tonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nona hyt, luto për ne mëkatarët, tashin fill të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nona hyt, luto për ne mëkatarët, tashin fill të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nona hyt, luto për ne mëkatarët,
tashin fill të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barko të ndjezusi. Shëtja Mari, nona hy, e lutu për ne me katharët, tashin fill të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezusi. Shëtja Marino në hy, lutu për ne me katharët, tashin fill të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezusi. Shëtja Marino në hy, lutu për ne me katharët, tashin fill të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezusi. Shëtja Marino në hy, lutu për ne me katharët, tashin fill të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shëjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Qof lavdëruar, e nderuar, Zoja e bekuar, Nëna e hyjt. E zon pam katër jellshëm. O Jezusim, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Zemrat e shenjta të Jezusit e Marisë e prorët tanë hyjnor. Në ndihmoni, në drejtoni, amen. Nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Zoja e këshillit të mirë, lutu për ne. Mbretëresha e paqes, lutu për ne dhe botën mbar. Shën Jozefi, lutu për ne dhe familje tona. Shëntrit, Pietri dhe Pali apostoj, lutuni për ne dhe gjithë të smuret. Shën Mikaeli, Shën Gabrieli e Shën Rafaeli kryengjëj, lutuni për ne dhe gjithë të moshuarit. Dërgo, Zot, apostujt e shenjt në kishën tënde. O provani hyjnore, besojmë plotësisht në ty. Në misterin e dytë të gëzimit, të mendojmë Zojën e bekuar që shkon të takohet me shenjtën Elizabetë. Nel secondo mistero gaudioso si contempla la visita di Maria Santissima a Santa Elisabetta. Vëllezër e motra, në takim me të tjerët, ka gëzim. Në takimin e sinqert, të pastër, në takimin që ne përjetojmë në emër të Krishtit me njëri tjetrin, me çdo person, aty ka gëzim të vërtet. Prandaj edhe duhet të punojmë që të shtojmë cilësinë e takimeve tona. A janë takimet tona me cilësi që prodhoi një efekt gëzimi në mesin tonë? Duhet të rishikojmë cilësinë e takimeve tona, sepse në takimet tona ka ngjarje të mrekullueshme, sikur se ndodhi me Marinë dhe me Elizabetën. Edhe Maria nuk e çoi asgjë tjetër Elizabetës përveç se Krishtin dhe shërbimin. Krishtin, shërbimin, dashurin. Per gli amici di lingua italiana, traduco, nell'incontro c'è gioia, in ogni incontro si sperimenta la gioia. Per questo motivo noi dobbiamo lavorare, impegnarci, che i nostri incontri, i nostri appuntamenti
possano essere di qualità, perché è nella qualità dei nostri incontri che noi sperimentiamo la vera gioia, come è successo con Maria e Elisabetta. Maria ha portato solo Gesù ad Elisabetta, ha portato Gesù, il servizio, l'amore, solo questo. Per questo l'incontro con Maria ha prodotto gioia. L'incontro di Maria e Elisabetta ha prodotto una immensa gioia. Atin cene ciel, usce interoft emriet, artem bretria iote, ubeft volnessa iote, sine ciel ashtune tok. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lënë vijën të dhëm, por na liron nga i kjesi, amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gra, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shëntja Marino na hyt, lutu për ne me katarët, tashin fill të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gra, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shëntja Marino na hyt, lutu për ne me katarët, tashin fill të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gra, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shëntja Marino na hyt, lutu për ne me fatore, tashin fill të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shëntja Marino na hyt, lutu për ne me fatore, tashin fill të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shëntja Marino na hyt, lutu për ne me katarët, tashin fill të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gra, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shëntja Marino na hyt, lutu për ne me katarët, tashin fill të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shëntja Marino na hyt, lutu për ne me katarët, tashin fill të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shëntja Marino na hyt, lutu për ne me katarët, tashin fill të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shëntja Marino na hyt, lutu për ne me katarët, tashin fill të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shëntja Marino na hyt, lutu për ne me katarët, tashin fill të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Qof lavdëruar, e nderuar, Zoja i bekuar, nëna e hyjt. E zonë pamkat të rjelëshem. O Jezusim, na i falë Ne mëkatet falë me tona, kate tona, na shpëto në prej shpëtë flakës e ferit, dhe dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por shpirtrat, sidomos por ata që sidomos kanë më ata shumë që kanë nevojë më për shumë mëshirën nevojë për tënde. mëshirën tënde.
Zemra te shenjta te Jezu si te Marise prore tan hynor. Në ndihmoni e në drejtoni. Amen. Nëna Jeruzalemi të ri, Lutu për ne. zoja e këshillit të mirë, Lutu për ne. mbretëresha e paqes, Lutu për ne dhe botën mbar. Shën Jozefi, Lutu për ne dhe familje tona. Shenjtrit Pietri dhe pali apostoj, Lutuni për ne dhe kthimin e gjithë mëkatarëve. Shën Mikaeli, Shën Gabrieli e Shën Rafaeli Kryengjë. Lutuni për ne dhe gjithë të smurët. Dërgo Zot. Apostët e shenjt në kishën tënde. O provani hyjnore. Besoj plotësisht në ty. Në misterin e tretë të gëzimit të mendojmë Jezu Krishtin, që lindë prej Virgjëreshës Mari në Betlehem. Nel terzo mistero gaudioso si contempla la nascita di Gesù Cristo dalla Vergine Maria nella grotta di Betlemme. Nëse Jezu Krishti ka lindë para 2000 vitesh, me këtë lindjen historike mund themi ka arë si fëmijë i vogël, ai sigurisht dëshiron të lindë dhe të rilindë në zemrat tona, në mesin ton, e dëshiron që të qëndroj me ne. Kënaqësia më e madhe e Krishtit është me qëndru në zemrat e njerëzve. A jemi të gatshëm të presim Krishtin në zemrat tona, të formojmë një shtitë ngrohtë me zemrat tona për Krishtin? A dëshirojmë sonte me prit Krishtin në zemra, në familje, në aktivitetet tona, në darkat tona? Jezu Krishti dëshiron të rrijë edhe në dhomat e gjumit, ku ju flini. Pse kujtoni se ju flenin gjumë dhe Krishti flen, nuk kujdeset për ne, e nuk rrinë me ne. Edhe aty ku ju fleni, edhe aty ku ne flejmë. Jezu Krishti qëndron me ne edhe gjatë udhëtimeve tona, edhe kur jemi në burg, edhe kur jemi në spital. Jezu Krishti është me ne në mesin ton, edhe në momentet kur jemi me konflikte. Jesus, Jezu Krishti ka dëshirë të qëndrojë në zemrën tënde, edhe atëherë kur zemra jote është krejt rrëmuj. Nëse ti e lën Krishtin me hinë zemrën tënde, edhe pse e ke rrëmuj, ai ka me vu një rregull të madh në zemrën tënde. Sa i mira Krishti, vllazën e motra. Atyn që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, ne i falë fajet tona, si i falim ne fajtore tanë, e mos në lën të bjem të dhem, por në liron nga i kjesi, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndë Jezusi. Shëtja Marino në hytë, lutu për ne me katoret, ta shën fil të vdekje son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndë Jezusi.
Shaitja Marino në hy, lutu për ne me katharet, tashën fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezusi. Shaitja Marino në hy, lutu për ne me katharet, tashën fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezusi. Shaitja Marino në hy, lutu për ne me katharet, tashën fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezusi. Shaitja Marino në hy, lutu për ne me katharet, tashën fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezusi. Shaitja Marino në hy, lutu për ne me katharet, tashën fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezusi. Shaitja Marino në hy, lutu për ne me katharet, tashën fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezusi. Shaitja Marino në hy, lutu për ne me katharet, tashën fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezusi. Shaitja Marino në hy, lutu për ne me katharet, tashën fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezusi. Shaitja Marino në hy, lutu për ne me katharet, tashën fill të vdekjes son, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shajt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë jetës, amen. Shof lavdëruar, e nderuar, Zoja e bekuar, Nëna e hyjt. E zon pam katër rrjellshëm. O Jezus im, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Zemrat e shenjta të Jezusit e Marisë prorë tan hyjnor. Në ndihmoni, në drejtoni, amen. Nëna Jeruzalemit të ri. Lutu për ne. Zoja e këshillit të mirë. Lutu për ne. Mbretëresha e paqes. Lutu për ne dhe botën mbar. Shën Jozefi. Lutu për ne dhe familje tona. Shenjtërit Pietri dhe Pali Apostoj. Luftuni për ne dhe kthimin e gjithë mëkatarëve. Shën Mikaeli, Shën Gabrieli e Shën Rafaeli Kryengjëj. Luftuni për ne dhe rinin e botën mbar. Dërgo Zot. Apostit e shenjt në kishën tënde. O provani hyjnore. Besojmë plotësisht në ty. Në misterin e katër të gëzimit të mendojmë Jezusin e dërguar dhe të kushtuar në tempullin e Jeruzalemit. Nel quarto mistero gaudioso si contempla la dedicazione di Gesù nel Tempio di Gerusalemme. Nëse shoh në këtë rozare se janë rreth 100 vetë në TikTok e pastaj përkatësisht edhe në rrjetet tjera sociale më pak,
Sigurisht është dëshire shumë prej nesh që nga 100 të jemi në 1000. Sot, rastësisht, të këto video që të dalin në TikTok, pash një live ku kishte mijëra persona të pranishëm. Por ishte një person që rrinte kot, vetëm kështu kot. Pa lutje, pa fe. Sa do doja që njerëzit të ndjekin lutjen, të ndjekin rrugët e paqes, rrugët e shërimit. Sa bekim do të ishte që edhe në transmitimet tona të kishte një ndjekje më të madhe vëllezër e motra. Po, diku, ju need light, shku në pash një live të të merë shumë pak më parë. Po, ka live që mund t'jenë me gjanat këqia dhe yrra shkojnë si delit pa bari njerëzit. Në një rozara, disi imaginajen disa të rrisin, si do mos po dhe të rritën. O, rozarja, hiqe, ju bjen live i rozares, po, kanë alergji për rozaren. Jo, vlejzër e motra, lutoni. Lutoni se lutja ashrejnë për shpirtin, ashtë balsam për shpirtin. Ju presë sa ma shumë, ndërka që po shose po bajnë follow në TikTok, e falenderoj të gjithë ata që më kanë bë follow sot, e të gjithë ata që ndo të ndjekë për herë të parë, e falenderoj Zotin për se cilin për e tyre, që është në transmitim për herën e parë. Ati ju në qeje në qjel, u shenjë të roft e mërjët, artë mbretria jote, u bëft vullnesa jote, si në qjel ashtu në tokë. Bukën do në të përdinë që me na jepë sot, në i falë foje të në, si i falin një fajtore tanë, e mos në lënë të bjëm të nëmë, por në lirën nga i kjesi, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shenjtja Marino Nahy, luto për ne me katarët, tashën fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shenjtja Marino Nahy, luto për ne me katarët, tashën fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gra, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shenjtja Marino Nahy, luto për ne me katarët, tashën fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shenjtja Marino Nahy, luto për ne me katarët, tashën fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gra, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shenjtja Marino Nahy, luto për ne me katarët, tashën fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shejtja Marino Nahy, luto për ne me katarët, tashën fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi. Shejtja Marino Nahy, luto për ne me katarët, tashën fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut të ndjezusi.
Shejtja Marinona hy, e lutu për ne me katharët, të shenfil të vdekje son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barko të ndjezosi. Shejtja Marinona hy, e lutu për ne me katharët, të shenfil të vdekje son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barko të ndjezosi. Shejtja Marina në dy, lutu për ne me katarët, të shenfil të vdekje son, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Shof lavdëruar, enderuar, zoja e bekuar nëna e hyjt. E zon pam katër jelshëm. O Jezusin, na i falë më katët tona, na shpëto për i flakës e ferit, dhe qoj në qiel të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevoj për më shiren të ande. Zemrat e shenjta të Jezusit e Marisë e prorët tanë hyjnor, në ndihmoni, në drejtoni, amen. Nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Zoja e këshillit të mirë, lutu për ne. Mbretëresha e paqes, lutu për ne dhe botën mbarë. Shën Jozefi, lutu për ne dhe familje tona. Shenjtrit Pietri dhe Pali Apostoj, lutu një për ne dhe zjetë të smurët. Shën Mikaeli, Shën Gabrieli, Shën Rafaeli Kryengjej, lutu një për ne dhe të moshuarit. Dërgo Zot, apostit e shenjt në kishën tane, o provani hyjnore, besojmë plotësisht në ty. Në misterin e pesë të gëzimit të mendojmë Jezusin që që gjetur të tretën ditë në tempullin e Jeruzalemit. Nel quinto mistero gaudioso si contempla il ritrovamento di Gesù in mezzo ai dottori della legge nel Tempio di Gerusalemme. Vlezere motra, këtë vjeqe. Dëshirojmë të lusim për të gjitha ta që kanë boshleqen shpirt, që një gjojnë bosh, që jetë atyre ju duket pa kuptim, që Zotit t'i liroj për i këtyre boshleqeve, të mush ato boshleqe egzistenciale, janë disa që provojnë boshleqe të forta egzistenciale. Dëshirojmë të lutemi për ata që e kanë humbur rrugën, për ata që nuk janë të sigurt për asgjë, që kanë frikë t'ia hapin zemrën Zotit. Në këtë vjeqe, vlezër e motra, po lutemi për të gjitha ata që nuk e njohin dashurinë e Krishtit, për të gjitha ata që nuk e njohin dashurinë e Klomit Jezu Krisht. Në këtë vjeqe po lutemi për të gjithë të rritë, që të gjenë paqen e zemrës, e të mos shkojnë shumë mas qefeve tjecë. Sigurisht Zoti na kupton të gjithëve, por vjen një moment që duhet lodhemi me qefet e jetës. Duhet lodhemi me mkate, mjaft me mkate, sepse mkatet e lodhin shpirtin. Mkatet sjellin terrë në shpirt, e sjellin çorientim. Ti lutemi Krishtit në këtë vjeqe që të kaloj shpirti shenjt e të liroj prej mkateve, të shëroj plagët që kanë lënë mkatet. Kja është një kohë e shenjt, vlezre motra, një kohë hiri, është koha e hirit të Zotit, është një kohë bekimi.
Hapni zemra tuja, pranoni faljen e Krishtit. Lejoni që t'ju mësoj Krishti, që është zemër bute i përvojt. Jezu Krishti ka thanë, ejani, të gjithë ju që jeni të lodhur nga barra e rënd, e unë do t'ju çlodh, e mësoni prej meje, që jam zemër bute i përvojt. Jesus Sharon, Jesus Sharon, Jesus Sharon, Jesus Sharon. Atin, që jene qiel, po e të ndojnë. A ti yn që jen qil, shejt nuk joft e mnit, art mret një ajote, u baft vullni sa jote, si në qil, ashtu në tok. Buken të hund të përdishme në jep një dhe sot, në në një fajtëm kate të nasinjim në, Pajtor tani mos nalen me roni kec, po lërgën në përgjith kec, jashtu kjo. Fale Marihire plote zoti me ty bekuarje, mbi gjith grat bekuar fryti barku të ndjezus. Shejtja Marino në atë,